që ne të kërkojmë njëri tjetrin fillohet nga A-ja. Kur duhet të interpretohet fillohet nga M-ja. Pse të mos e fillojnë me shkronjën A të alfabetit? Ja nisim me ritmin e këngës. Nuk është e drejtë vllai i madh këto gjëra. Pse me mua vllai i madh? Me ty e ka se je bërë shumë bukur. Ai se shiçi që na vjen. Do t'ja hiqja sikletin shoqes, ime do thoja do ta hap punë. Ne më na mund. A mai e multe capete. Paulina, nu pot fi. Refuză. Bravo, Vlasiu, bravo. S'ka problem. Dhe aty zemër edhe për ato e para jam. Vllai i madh, unë dua të këndoje fundit. Interpretim. Z që ja huqin ndonjëherë muzikës nuk ka problem. Fare. Ato e huqin edhe. Vllai i madh, pse më ke lën mua të parë? Nuk është e drejtë. Edhe këngëtarët vet kanë probleme me intonacionin, me dëgjimin, dalin nga ritmi. Qoftë të dyshit, të treshit, të zero do na fusi. Ku shumë jetë vëllo? Engje Antonella është mëra dhëmë të filmë. Jam i drejt. A të bëmo. Aha. Do më thëmë falim dhe shumë. Big Mama duket si ato që ka vite experience, edhe gjenë gjithmonë ai detaj të vogël, po. Këtu? Jo, pasaj do të bëjë një këmbë shumë bukur, por performansa nuk më pëlqen. Okej, kemi një gjë për ta thënë. Po, dëgjoni me vëmendje. Nuk i dhe shpirt këngës. E keni po. Dëgjoni diçka të rastë. Matrix. Kush nuk ka sa? Vetë nonshin në vërtet sin kalme. Fshini syrat më tak. Sa nuk ka sin nga korra. Ka një gjë tjetër. Me kam. Kush i do të bëjë? Po, Lere, tani se ke gabime ndaj meje, po s'ka gjë. E, a mund të bëni për shkrim si juri? Lutam. Big Mama, sa është ajo e vjet, që ka vite eksperiencë. Vllai i madh, tani ke bën ka të parë. Ka gjithë sana, ai është ai reperi që ka bën lek jashtë, edhe e ftojnë këtu se. Po vishin, po vishin. Për followersa. Për pa duhet. Në sa të riksa ajo që. Atë ishte ajo vish nikon, me kohë shumë vesh. Si juri, është ajo më në kulak. Cool. Asi lakë se si gjithmonë. Po të gjajë. Fol, Sara, fol. Po fol, Sara. Bojë mikrofi njëshin të Sara. Unë të pashu i më të... Apo shka me thjipë qatë? Engjën. O, Engjë! Vetëm që po presim, falim derit. Po tash... Sa të lëhet Engjëli e ka 2 orë për lëhet. Engjën dhe Donalde. Juri pa personalitet, i vënojnë konkurentet 7 javë. Apo të mbani me njerëva pak bërtat? Zemër... Skualifikojnë direkt në sa. Sa nxjerrë zonin! Ai është spektakol. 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 Ai është spektakol